Shkojmë pak në lijet e drejt për drejtë me gazetajnë Elkir Bushkole për të nga të rëguar më hëllësisht kronologjin e një gjarëv të ditës e sotme. Nga rës, Elkir, mi më brëma. Mi më brëma që me. Këtë vrasi... Në, po, kjo është një vrasi e ka transmituar para pak minutash njës njës dhe Njëri për autorve të kësaj vrasi, me sa, me sa kuptojmë, është pentito i famshmi cili ka zbuluar të gjitha bandat si pas pak dhe drejtërisë policisë. Atyra... Qëfar është konkretisht raporti sot i drejtërisë policisë dhe i spak kush është arrestuar dhe kush jo? Të ndalim i pak të këpersoni i cili kryen vrasjen është Nuredin e i cili jebë goditjen e fundit bujar qeles, i që është vaj talo qeles, një nga personat më të shumë kërkuar në Shqipëri. Kjo është vrasja e pes në serinë e disa vrasjeve që lidhen me grabitjen e para vetrina, si janë varë dy vlezrit, Besmir dhe Viktor Hagjia. Ndërkondë datën 2 mars në 2 mars së 2020, në shkozet janë vrarë dy punonjës të një servisi të cilin kishin lidhe gjithashtu me këtë grabitje. Ndërko në Rogozhi është zhvrar Klevis Kaplana i bashkëpuntori gushti Nuredin Dumanit edhe Talo Qeles. Duhet kujtëm që Talo Qela dhe Nuredin Dumani kanë qenë bashkë autor të këtyre vraseve që sa po përmonda. Ndërko këtu ka filluar të prishet edhe misia mes dy këtyre kriminelve dhe në shenë hakmarje Nuredin Dumanit ka vrar pikrish vlajnë e bujar Qeles. Uh, ta, ka vrar Bujar Qelen, në personin video. Talot Qela në Shenë Hakmarje, pak javë më parë ka organizuar një atentat n'daj në daj Nuredin Dumanit në zonën e paprit në Elbasan, ku Nuredin Dumanit kam betur i plagosur. Dumani zbashku me Enri Ogjen kanë mundur që të shkojt deri në fjerë dhe kur kanë britur në fjerë nga frika se mos hasmi i zbulon sërish kanë njëftuar policinë e shtetit që kanë bërë të mundur edhe arrestimin e tyre. Por, e, ajo që thot e, spake dhe policia shtetit janë gjarje dhe janë detaje shumë të vjetra që do, do ishte e udhës që policia dhe prokuria Elbasani duhet i kishin thënë dër vite. Këto në gjarje kriminale për cilat foli sot spake janë zvardur nga i penduar i Klevis Alla i cili është arrestuar pak më parë. Madje Klevis Alla ka treguar edhe vëndin në shkozet se ku janë hedhur armët me të cilët u ekzekutuan dy vlerëzit Besnir dhe Viktor Hagjia dhe ka bërë lidhje në të gjitha vraseve që ka ndollur lidhur me grabitje në parave Trinasit. Uh, sukses nëse mund quajnë policisë shtetit sot ka qenë vetëm një, është arestimi i efektivit ishtë shefit krimjeve në Elbasan Leonard Palushi, i cilë është faktuar që kundrejt shumave parave u jepë informacione grupeve të ndryshme kriminale që operojnë në qytetin Elbasanit. 9 nga 32 urdhër ekzekutimet janë personat të cilët kanë qenë në burg edhe janë personajët një orë me cilëve është në redin të umani. Personajët tjetër është Endrit drita Libej. Aja akuzohet nga organet e drejtsis për dy vrasje, Registrë Unaj dhe Emiliano Ramazani, ndërkoj që duhet kujtojmë që Eriona Libejt në Elbasan dhjetorën e 2018-ës i kanë vrarë vlajn, gjagjajn edhe një shtetas turk në ato i quat masakra a fërzonës metalurgjikur. Edhe kjo në gjarje, edhe këto janë gjarje të zbardhura me gjitha detajet edhe hasmërit. Por kush janë në kërkim? Në kërkim janë ato peshat e rëndat të cilat policia, shtetit dhe spak për i vitesh nuk po arrin t'i kapin do të është Ferenc Shapja, zyrtarish dje që zotëria është Dubai, madje është arestuar nga policia Dubaj, por autoritetet shqiptare nuk kanë mundur që të kryen procedura për ekstradimin e ti në Shqipëri. Uh, Suel Qela është një personaj uh, i shpallur në kërkim për disa vrasin në qytetin e Elbasanit edhe uh, është grup i rivali uh, i bandës së qapjave, edhe këtë policia nuk ka mundur që të gjej do të ose të arrestoj, por nga informacione që ka është që policia dhe spak kanë patur informacione edhe për, edhe për talo qelen, i cili tashmë mund konsiderohet dhe me nofë këndia, por me sa duke gjatë operacionit ka patur dekonspirim, Talo Qela edhe këtë herë nuk është arrestuar nga forcat e policisë shtetit. Kam për shtypen që ky, kjo dalje e spakut edhe policisë shtetit vjen në një ko që spak është në presion tjerë zakon nga politika, kërësish nga, nga kërëministri Rama, por edhe nga deputet tjerë. Për të kuptuar se sa pak dakorëci ka mes policisë shtetit edhe spakut, mjafton afton të ju se ndërmënd vetëm rasin e deputetit Blako, ku policia shtetit edhe spak, japin orare kret të ndryshme saj përket arrestimit të ti. Ndërko aty thuet janë luftuar 8 banda kriminale. Ato nuk janë 8 banda kriminale. Të gjitha këto vrasi që përmëndën në këtë dosje lidhen vetëm me grupet e Elbasanit. është hasmëria mes qapjave dhe qelejve, është edhe hasmëria e ish dy miqve. Do thot, talo qelejës e nuredin dumani që më pasu këthyën në armish. Dhe këto vrasi janë zhvendosur në Tiran, në Durës edhe në Elbasan. Pra, nuk kemi goditjet bandave Durësit. Bandave Durësit janë lira dhe para... Uh, par dje, dje mbrëm ato kryen uh, më ato kryen edhe vrasin e radhës, ku kujtëm që në durës u vra një eksponent një aficërënsi shumë i botës krimi të durës. Arben Mërkur rezulton që tjeti përfshirë në disa njari kriminale kujtëm në 2016-ën, u dhunua biznesmeni uh, Amerikanu -Libane, uh, Libanes Fuad Mitri, njëtë si partner edhe shok i landi mua remit, rumi i cilin beti i plagosur në një atentat me prokurorin Arjan Doja dhe pas të tyre konflikteve dy që janë uh, pikërisht pronat në gjirën e lacit. Pra nëse do kishim goditje të bandave ndurës, kam përshtypen që do kishte të tjere emra që sot duhet ishin pra pahekurave ose për para gjukatës. Personat të cilët janë arrestuar, përgjësisht që janë arrestuar në kuadrë të këti operacioni, pra nëndë personat e tjere të cilët nuk janë në qeli, janë përqisishë personajët të dorës dytë të krimit, ose të kategorisë dytë të krimit, të cilët mërnit porësit për vraceve dhe kundrejt shumave të ndryshme i paguonit. Po ndërto të, të theksova, mëjrënësishme është Leonard Palushi. Leonard Palushi ka qenë shef krimesh në qytetin e Elbasanit, pakën nga informacionet para prake është faktuar që zotëria kundrejt, kundrejt shumave të ndryshme monetarë le ofronte informacion për për bandat kriminale. A i së fund mi ishte transferuar në, në qytetin e lejës, ku për rasti si ka qenë edhe afër policit i cili u ekzekutua nga një 19 vjeqarë vetëm pak muaj më parë. Pra nuk kemi shumë të reja nga kjo operacion dhe nga kjo dalje për bashkët e policis shtetit. Këto janë gjarje që janë të zbardhura, mediat pakën kanë publikuar detaje shumë më shumë se sa ka dhënë sot s'pak edhe Edhe, edhe policia shtetit. Ndërko, qarkullojnë disa dëshmi dhe disa informacione nga dosja e timore, si kur nërë edhin Dumani ka rëfyër se është paguar për të vrarë personat saktuar, personajët botës krimit, ku ndër tjera ka përmëndur dhe emrin e indrit doklis, po këto dëshmi janë të njashme dhe me dëshmi të luftar reqit, i cili pak muaj më parë, përmëndi disa emra shumë fuqishën botës krimit që i, përk që i përkisin pak të në viteve 2000, ku pranoj që ka marrë pjesë në disa vrasi, është porositur për disa vrasi, ndërkohë që edhe sot nuk e dim se që po bëhet mirë me ato etime, ndërkohë që për luftareqin ka shumë dyshime nëse deklaratët e ti janë dhe në gjendje normale psikologjika, apo në gjendje të rënduar psikologjike, dhe edhe ka shumë pretendime për këtë. Por, duat a theksoj që në këtë operacion të spakut dhe policisë shtetit, kemi goditje të vetëm grupeve kriminale që kanë operuar në qytetin Elbasanit, i cili për gjatë dekatës fundit janë të pak të në 30 vrasje që lidhen pikrish me, me këto emra që përmëndin. Pra hasmëria mes sqapjave dhe qeleve, hasmëria mes dumanit edhe qeles, por edhe grupeve të tjera që kanë operuar këto vitë në qytetin Elbasanit që ka qenë një nga kërë e qëndrat e krimit në Shqipëri. Shumë pri i kolegve të tuaj, në fakt, ka së paku dy javë që kanë prale e dhe posuaj kanë folë me emra konkret për këtë që farë dëndosë të sot finalje është janë arestuar të arestuarit. Ata që konsiderohen si kryesor, nuk është asë njëjë në Shqipëri. Persona që konsiderohen pesha të rëndat botës krimi të qimi nuk janë arestuar, sërish kanë mundur të jahedhin. Emrat më të rëndësishëm, unë e theksova, ndër emrat më të rëndësishëm është talo qelan dhe i cili të rëndojnë spaku 4 dhe 5 vrasje, duke logaritur këtu dhe qërshën dhe grabite së rinasit, Florence Qapja, Suel Qela, pasaj personajet e tjerë përgjësisht janë persona që janë dimës të këtyre ose cilësohen si ushtar të këtyre, ndërko që hasmëria me së këtyre që mi vion. Jo më larkë se mbrom në vlorë, është hedhur në erë një lokali, dhe lokali ishe në prëndësi të një prej personave të afer të personave që sot janë në kërkim, konkretisht pjestarve të familjes Qapja. Elkjerë të falendroj. i live there